maskuar kam tatuazhin. E kam pas, e kam kamerat e punës. Gjatë punës në qatë orarë, në qatë datë, shqetë qartë, im kon të punu. Se Trim Vokshi ishte në punë atë ditë, nuk e dëshmon vetëm kjo video. Është kopshtar i restaurantit përballë autolarjes ku Trimi punonte, i cili thotë se ai ishte gjatë gjithë ditës në punë dhe se nuk u largua as për pak kohë nga aty. A ditë që shukon? A ditë normal si kajt ditë. A ditë bele kemi net ma shumë ti këto, e kanë pa ma shumë ti. Nuk ka dalë hiç. Ja, as një minutë nuk ka dalë për këtu, nuk ka largu për këtu. Kopshtari thotë se lajmi që Trimi u arrestua për këtë rast e shokoi. Kur kam nisi, jo, e morën Trimin për qësi rasti, si kanë, si po grabitja ne, këmë thëmë, qështë është e morën shëllak, kjo, qështë në jetëm ata gjithë ditën, në jetëm ata, e tesh në kësham e morën gjaje si ku ka konë kënë ditën, ku a e gjithë ditën a konë qështë. Trimi kishte kohë që kishte filluar punën në këtë autolarje dhe të gjitha ata që punuan me të e përshkruajnë si një djalë të urtë e punëtor, që zakonisht ju qëndronte larg problemeve.